me këtë ditë mësuesit në shtetet e tërë botës këndojnë por edhe gatësojnë kujtimin për ngjarjet dhe emrat e shuar të arsimit nacional evropian. Me këtë skalosje kujtimesh edhe së bashkë ndalet në momentet e lartësisë. Në respekt të lartë mësuesit të parë të shkollës shqipe në Korçë, kujton edhe vitet 90-ta, kur mësimdhënësit e Kosovës u kthyen në një digë të fuqishme mbrojtjen e arsimit shqip nga fortunat e pushtuesit. Ata mbrojtën endrën për ditë më të mira dhe kjo endër u bë realitet fa luftës heroike të bijve biva më të mira të dheut që me emblemin e UÇK-s i sodhën lirinë këtij trualli dhe ja kthyen butësirën në fytyrat e fëmijëve të Kosovës. Nëse e jap një konstatim të tillë në një fjalë kryese, lejoni të them që nëse mësimdhënësit në pjesë të ndryshme të botës kanë pasur rol edhe në lëvizje politike, edhe në lëvizje sociale, edhe në lëvizje profesionale të emancipimit të shoqërive përkatëse, në Kosovë liria dhe pavarësia e Kosovës fillimisht kanë lindë në zemrat dhe në mendjet e nxënësve para se të dhe mësimdhënësve para se të jenë pjesë e çdo shtresë të shoqërisë. Nëse ka mësimdhënës të cilët e kanë pasë rolin e shtetë ndërtimit dhe të shtetë formimit, të cilët e kanë bardë idén e Republikës të shtetit, para se të shëndrohet një realitet politik, mendoj që janë mësimdhënësit të Republikës së Kosovës, të cilët çdo herë në histori të këtij shtetit, jo vetëm në 10 vjetorin e pavarësisë që do të festojë vitin arshëm, po pas 20 vitesh, 30 vitesh, 200 vitesh, do të kemë këtë mision shtëndërtues. Këtë drejtim, çdo arsimtar, mësues, edukatore, profesor, universiteti, kolektus, shkencor, do të krenohet me këtë mision historik që ka pas në historinë e krijimit të shtetit të Kosovës. Dhe këtë drejtim, se cili për nesh do të përkullet karshi këti roli. Sot, në këtë ditë, ku përshënohet dita botërore e mësuesve, njëherë është edhe 20 vjetori i miratimit të rekomandimit të UNESCO-s në lidhje me statusin e personelit të arsimit të lartë, them që mësimdhënja është profesioni më i çmuar, më i dobishëm për shoqërinë dhe që ka ndikimin më të madh në lumturinë e përbashkët.